kultur në muzikës moderne që është këni? Në ekipin tënë, njerëzit që ti përmende, kur i dëgjoj që flasin në intervista, edhe ata të përmendin shumë, të dojnë shumë edhe kanë shumë... kanë shumë respekt për ty edhe për punën që e bënë. Po, edhe që ajo është edhe... që kjo koha që ata e kanë ndo, edhe vullneti që e kanë për qëtë projekt, kalëzën mas miri, se cili për ty në taman respektin që mos me metë respekti veç në fjallë. Po diqysh edhe punën që e kena bu bashkë, kalëzën për keqët ekip që u bo me shumë dashni. Ti nisim pe titullet të albumet e pastaj përndoarim e po të të luemi të këngët, Under the New Management, Under New Management, pa dhe, se, po ndodhë diçka e re, njëtën tone? Është kremkon të i bu demo të albumet, bashkë me shokun tem jetën Kujlinjë në studio, thash, e kom një aktor që më pëlqen shumë, edhe i kena pas 3-4 demo gati, thash, po du mi bo një kong për qatë aktor. Është e lunë rolin e Arthur Shelbit në Peaky Blinders, edhe mu më pëlqej ke shumë, edhe ku më shu një skin, a i thot, this place is under new management. Edhe të nesëme, ne kena bu kit kongën, vështë të e thonë qatë sen na, u bu kit kongë atë nesëme. Dëmë thonë, vështë një dit nga ka vitë, të buaj gore, të e thonë qatë frazë, edhe u bu kit kongë. Jëtë unë i ka programu do të pona, unë e këmë bu një gitare, në fund ditës, jena kon gati me tekste me kejtë. Edhe mas ne kejtë qatë vibe, vendosëm mjallon në armin albumit. Edhe kush do që e ngej kepi bendit demon e saj, i pëlqeke ma shumë se këtu tira ndërku, edhe kamet që e energji, edhe bendit kur bojmë muzik live, e ka emrën The New Management. Art Lokaj and The New Management. Që i kena lidhë kejtë bashkë qashtu. Adhuru si madhi Peaky Blinders, ka pëlqyr shumë? Mas shumë dhe më ka pëlqyr Arthur Shelby. Arthur Shelby, duke që shtu është ndasia djemët, ma shumë jënë të e pëlqyr rolin e Arthur e vajzat Tommy Shelby. Po, edhe shumë ashti se aktor sekundar në kërë që kënë rol kërësor. Plus dominan shumë shpesh, ani pëse nuk është aktori kryesor i serialit. Në kongë në original Arjoni, Arjana në brava saksonist, e thot pjesën që... E thot... This place is on the new man. Aman me theksin që e përdorin Shelbiz në serial ku më ktheve, ka vite që pata... Ashtë ku të ngon kongë në cilët dhe një serialit. Gjithon cilët në përkry, mandej. Në momentin që e shikon, a ndje një zbrasi, kur përfundan një serial me cilin një i lidhon, duke që tash nuk kimi pa mu... Vash, po, në bjen konstant që seriali e filma, se dhe mas mramje, mas muzikët, kejt dhe sot më pëshojnë vesht, gjithë një orë gjysë është përnëzaj të lypë në isan, po të shumë djenë një keqërët. Kur baron, shumë i mirë dhe e një mungesë në kiqef me qenë edhe disa sezona bashkë me kuastën. Mirë, kong tjera e kuptum emnin edhe njënën për kongve e kuptum, shtot tjerat? Shtot tjerat, Crazy About Amy e bu ma herët. Një kong tjetër që kemi milujtë ma vonë është The Game, konga e 4 të kërëmin Over You, e kom bashkëpunë me Malda Sësurin, duhet. Edhe e më ka pëllqyri shumë qysh ka dalë si ide, si gjithka, si energi. E keni gjithë mirë vetër me njërën e tjetërin bashkëpunë me Maldën? Me Maldën njën arri dhe qysh bashkë, se e kom qikë të halët, kështë që pëjfëmi jena bashkë, edhe e kena jena shumë rahat në.